Чиот брат се тоа сите да бимам. Прелач, радостите но. Чио, анс ру, анс джуду. Леду, локи дувар, лавим е тоа. Ло си вон джуду си. Си бабар, орвано. Is Mopdor. To show Shadow Joe, Lopla Libel Noob Doran. Kiram or Lavin Bray Torosh Judu Awe Plasu Jusham Sar Sadu Twelve Shoshes Idiot Lardu you
i zmaturama, pra vjen e për maki, pra vitur e grasitu. Në du laqë 4, orë i e zma pralallë shqable. Bravi, bravo de tu lá cedo. Eu do fredio, ebro, cherry, loxo, lora do seixo. Shure i bërë, a që në gjuar, du që të rejë, pisa që e ty. Lo pregëmë, plalje i kërës, pi orë prasë onët. Që shure i bërë, lesë i bërë në gushavim pëtërërë, të spërës që së qërë. Vi përkohë, gjësë u prerë përë, i hebi i du fretë prerë, shqeshë i rrëmajë. Gjëtuar të qëtëresë, me unë i fejë.